Kërkoj ndjes pe tanve për shkak mos të ofrimit të informatav, po asun nuk jam informum dhe nuk di se shka është vërtet të ndodhë apo është të intervistu dikush. Nuk kam informata, kërkoj ndjes, por nuk kam informata të cilat mund t'i ndaj me juve. Për këtë kërkoj ndjes. Kërkoj ndjes, nuk mundem mi o thonë asgjë se... Prokurori është mbranda, që është... Prokurori të janë se cilë në përzyret veta, disa kanë dalë për zyre... Ka akta kuzë për Martin Berishe? Më konë me pasa akta kuzë, ju kishëm i informu, si zakonisht i informojnë për ngritin akta kuzë, për dirësa nuk ka, nuk e kemi informu.